vakt aki nai DJ Kosovar doj. Po, kam DJ Emo, DJ Riad, Mulako, DJ 69. Që shoqëni ndër me veti? Shumë mirë, kalojmë shumë bukur. Tregom drejt. A ka kërkesa ndryshme prej qytetarëve, me ndru muzikë? Ka shumë hip hop. Troje shqiptare preferojnë me shumë hip hop, shqip, shumë se në tjera. Haos. Se sa vite e performon të Aquarius Beat? Që 3 vjetë. A tu ka bëjë bajata jo? Jo, ala jo. Aja lo! Ka pak. Prej nga t'kemi? Ka Prishtina. Prishtina li? Prej Prishtine t'u? Pse? Po, ashtu nga ka mirë si nostalgji pak edhe kem qep pak me punu pak. Qar pune për? Qar pune për t'u? E, bëjsh si koktelmen. A ma një koktelmen? Po. A përna e koktel të mira jo? Po, më rështu jo, me njerë. Shka dhe t'i A ka nëj fakt të zakonisht këtu Kosovar ka shumë? Po. A ka diska që ditë shumë prej Kosovarve që lypin prej me bo koktela? Daj, këtu koktelat jënë zakon shumë këtu, klasiket ma shumë. Pak diska nëj vodka sour, nëj whisky sour, disarana sour. Ama ma shumë shkojnë klasike. Sfat Marko ma shumë? Ukry. A ti? Diti? Po i më rana që du të shumë këmë pëmorim. Kjo e një prej menazera më fakt, a ka ju zbisit, a e lollë? Mirë, pas pa u lollë. Qësh për kalën? Mirë, shumë bukur, që atmosfera, bukur, nivel, ka fillu më arë musafir të shpak ma shumë. A sezona realisht është hapë, këgja, me jove. A je i knasun, saj përket turistët? Pa tesh për tesh i knazim, pa dhe këta që ka fillu më mosh, ma shumë, ka fillu me jetë më bëmë. Shmimet, si menazer, të rëgëm drejt, a i kini të valitshme, a thashëshme? Shmimet i kena normali, si për gjithë vjetë, si kena lujt, ala. Qa ka me do? Edhe pse përkosisht shmimet qohen non-stop edhe sionë si përpara, li kena janë ala i se ju. Omoni, vetë mi Aquarius Beach që s'ka rritë shmimet. S'ka shmimet, ala s'ka lujt. Të rëgëm drejt, punëtor, i ke ma shumë nga Kosova, a Dulcin? Nga Kosova, se gjithë cili mushteri që ven ishte Kosova, edhe ka qef i shërbim musa njeri u vetë. A të ngojnë e jo? Ngojnë. Shumë mirë, janë jena si staf vish shumë si familje e mirë. E i knaqë të mundë me bukë. Shumë i knaqë. Përveç turistave, realisht, pëse ja vlinë me arte Aquarius Bishin? Që si pashifni edhe vetë Aquarius i ka gjithmonë ne jetë bukra, me ju prit, ju presim buko, qmime t'i këndit mira, ka atmosferë gjithmonë, për rini. Përveç DJ Kosovar, këtu, atë akave edhe këngëtar që përpërmojnë pak si jetë ajo? Kena këngëtar, kena dhe DJ-at Kosovës, normal pjelitave të Kosovës, A të kishë marrë madhi pas pandemis me bohopjene, ka rjusit me dalë me turista? Në ka marrë madhi bajegi, se pandemija në ka mytë bajegi. Dërus, po të marrë kohë që e gjithë jemë punë, falinderit shumë, falinderit mas marrë e për mikpritit që në ke. Falinderit juve, jeni të mirë së ardhë në kretë. Jam prej Mitrovice, prej Kosovës, edhe ku marrë të si vjetë, për mu është hera e parë që performoj, dhe më thonë Aquarius Beach në Ulqin. Zakonisht DJ-t Kosovar janë në Ulqin, kështu që është interesant për juve? Shumë. Që zgjidhni gjithmonë Ulqin? Për arsye se, qysh me thonë, after party-t, ose najat që bën natën këtu edhe night life-t që është, domethënë që jepet edhe performohet, ofrohet në Ulqin, është domethënë ndryshe për veneve tjera.
A ka kërkesa interesante për njerëzë, si t'i zhejtë? Zakonisht, sa i përket me, unë zakonisht i posetoj shumicën. Që që, po, normalisht që ka, do më thonë se këtu kena pushu s'pi kejt veneve, nuk i kena veç shqiptar, kosovar, po kena pe veneve ndryshme kejtat, edhe normalisht që kërkesat jenë ndryshme edhe nuk jenë gjithë mund njejtat. Po që zakonisht, unë si t'i zhejtë, normalisht mënona që mja ofru ato atë komoditetin, atë knasin, atë vajbin e mirë, do mënë që përbik të me pushu, edhe mëni mirë, relaxum, edhe normalisht me shiru detin. Tregom drejt, cëllën këngëtor për artistave lëshën ma me qef, ti vetë? A, si vjetë po dijet, si vjetë po dijet, e kena nojzin. Po paru edhe muziko, normalisht edhe kongën e tyne, paru, letrin, me kizën, kena, në modë po dijet, nam gusum, kena shumë këngëtor që gjdo vetë përshkojnë të kryu international hite, jo më veç Balkan, po kryojnë kejt atë venet e botës e që pëmgohen. Dregon drejt, në këtë farë, që është shumë dzetë, shumë vopë, në faktë. A të kam prish pa izit e era jo? Deri sot jo, po po shpesura që deri fund njejt me mitë, jo. Unë jam DJ Emo. Qësa vite merësh me DJ Emo? Unë e mena gati që 4-5 vjetë, mena me muzikë, jam aktiv. Normal në për vene që e dojnë muzikën e mirë, të mirë pëllë, e dojnë talentin, e dojnë teknikën, edhe normalisht i dojnë muzikat më të mira që në shohën. DJ Emo, shpa të marrë ma shumë veç me presim performantën tonë, e kështë që edhe që në shikoj shikus, që të knoqën. Falim derin shumë për juve. Ju përshëndet.